Në jungë vora 3, pa 10, pa qerek diçka e tjilë, se ku që pa... Dhe gjojmë krisëm një zhurma e dinamitit. Edhe, po ngritëm unë pandere, ba, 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 thashtë, unë tërmetit e më gruas. Dola, dalë qikoj, hasë gjo, s'kishte. Dola në gjitonat, formë një tjetin, ndodit e këtu, ndodit e ku, ndodit e atje, asë njëri nuk. Nuk ishte, ashtu, marëm projektoj, një gjitëm lanë sërët, asë mos më hapi njëri një sërët, kontrolloj, s'kish gjo. E dhe më grua nuk ka gjo. Më thotë grua mua, po, ditë një lartë, mua, mësë të gjitoni, aty ku janë hapur të robat. E kur erdhët këtu pa që ishte të dera? Kur dola aty, unë të shë, grua, thotë, po, këtë i ka të smajon. Pse me ndonë e që u kanë? Absolutisht nuk më shkon me dhe i të kënjëri, në mënyrë kategorike. Në pas konflikt? Unë? Në dikë? Valaj, dikush mund më këtë në i borsh, po unë jo njëri. Do e thënë në i borsh leku se unë ka punua ka sa, shumë kohet. Mund t'i kemë dhe në i kilo mishës më ka dhe në parat. Në kë jetoni ke? Unë vetë me grua. Me ndonjë? Fëmijët i kam të shpërndarë. I kam urdhëro mu. Jo, pa problem. E jetojnë këtu apo jashtë? Një djalë dhe vajza jeton këtu. Një djalë e kam, dy djalë e kam jashtë. Me ndonjë që mund të lidhe për shkak fëmijëve? Jo. S'kam, i kam fëmijë të rehu. Çfarë ju ka pyetur policia? Ja më pyeti kështu, mos kena një konflikt në gjithë, ashtë s'kam asë një. Mendojnë që mund të kemë gatruar person? Do gjithë bërë maki, po mos mund të shprehem në heqë, se di. Jo, këpëta, falem deri.